nuk ka dashur asnjëherë ta marrë këtë dosje. Unë mendoj për të tjerë arsye. Është një dosje e cila është shkatruar me kohë. Është një dosje që juridikisht nuk mund të punosh dot mbi të. Në shkuptim nuk mund të punosh dot, po sepse ka shumë pak prova për mos thën asgjë ku lidhet, sepse në të kundërt prandaj refuzoi SPAK-u herën e parë. Nuk do dosje të cilat mund të dështojnë gjatë hetimit që ajo i ka. Kjo është arsyeja pse i ka thënë jo gjatë gjithë kohës mos kompetencës së prokurorisë së Tiranës. E para, juridikisht kemi një vendim të dhënë 10 vite më parë. A është ai vendim me probleme i dhënë ashtu siç gjeti gjykata e Strasburgut, një mal me probleme në hetimin dhe shqyrtimin gjyqësor të asaj dosje? Po. Problemi është u dha vendimi. E kemi vendim dhe nuk kemi çati bëjmë këtij vendimit. Dhe këtu flitet edhe gjykata e lartë kur e kaloi thot, nëse mund të ketë diçka për të hetuar. Tani çka ka për të hetuar? Roli i Sali Berishës dhe roli i Lulzim Bashës. Dhe kam gjuar artikulime nga më ndryshmet edhe ata juristë që janë afruar që mund të jenë pro majorancës dhe afruen me idenë që vetë Sali Berisha në i studio televizive ka pranuar, po që është një vrasje shtetërore dhe që duke ju drejtuar Edi Ramës që po të vishë dhe njëherë do të qëlloja diçka e tillë në kader snajper. Po një deklaratë dhe kjo tani mund të kthehet në një pranim fajnë, që nuk është në rolin juridik. Kam gjuar që duke shfrytzuar për plasjen e Lulzim Bashës me Sali Berishën, ky i fundit mund të bëhet në një bashkëpunëtor me drejtsinë dhe mund. Po këto janë histori të cilat unë asë nuk i besuaj dhe nuk i marë asë për bazë, janë me shumë të dopta dhe si. Ajo që vërtet do më thënë, më vjen keqë është që për këtë çështje, që është një ndër çështjet më të rënda që ka ndodhur në Shqipëri, duhej bërë drejtësi. Kjo nuk ishte forma e dur për të bërë drejtësinë, dosja kishte mbetur e hapur për shkak se në atë kohë nuk u gjetë në se kush e kishte vrarë Alex Nikën. Tani është rigjykim apo gjykim i ri se po më shkruan? Jo, është dosja mbetur pezull për një nga vrasjet. Pra, gjyqi është dhënë për vrasjen e tre demonstruesve. I katërti nuk u përcaktua se kush e kishte kryer këtë vrasje. Plumbi që u gjetë në kokën e ti, gjoja, preda, u hoqë nga koka e ti në Turqi, ishte i dëmtuar, ju bë balistika, nuk gjendej, nuk përcaktoj do të qartë, se nga qëfar arme kishte ardhë. Duhet dim një gjë, një dosje vrasje, jo kjo me 21 janarin, po dhe një tjetër, afërsisht mund të ri në një gjëndje hetimi në prokurori, ose në polici, në kartotekën e policisë, apo në arkivën e prokurorisë për 100 vjetë. Pas 100 vjetësh, duke menduar që autori që mund ta ketë kryer nuk mund të jetë më për shkak të moshës, atëre shkatrohet dosja. Dosjet e vrasjeve nuk mbyllen kurrë. Dhe me që kemi një viktim të vrarë me armë zjari, kjo dosje, edhe kur SPAK nuk gjen dot asgjë, o do ta mbaj aty në arkivën e vetë, po do të dërgoj sërish në prokurori, por dosja do mbetet deri në vitin 2111. Në gjëndje, hetimi, sepse nuk gjëndet asnjëherë autori i kësaj vrasje. Në atë kohë do thuhet, po ka kaluar një shekull, këtu mbyllet dosja, sepse edhe nëse gjëndet autori në i moment, me ndohet që ka vdekur për shkak të moshës, duke për logaritur që 100 vjetë nuk mund të jetoj. Në këtë arsye ndeti dosja hapur. Dhe në konfliktin e saj që Ina Rama kishte me majorancën asaj kohë, nën, sepse ishte prokurore e përgjithshme në atë kohë, si që mbani mend, ju refuzuan 6 urdhrat e arrestit e tjerë, kishte i trysni të madhe, procesi gjyqësor pati probleme, u dënuan, u ndryshua vepra penale, nuk pranuej një vepër tjetër penale, tjera, çdo gjë që e thot gjykata e Strasburgut, ngeli prej shumë vitesh në prokurorinë e Tiranës, por në një gjendje të fjetur, me gjithë kallëzimet që ka bërë edhe ministri i drejtësisë aktual, që e lidh me atë SPAK-u nuk ja pranoi,
se vati ministri i drejtësisë me këtë pikë, përderisa po pra tha Sali Berisha ka pranuar ka qelluar mbi demonstruesit në 21 janar dhe kjo do të thotë që ai ka pjesë fajësie. Me këtë, qofse e mbani mend atë depozitim që Ulsi Manja ka bërë në SPAK, nuk e mori kallëzimin penal. SPAK-u edhe në atë rast. Pra, e gjendur në vështirësi për të gjetur prova dhe mënyra, pavarësisht se si ne po e artikulojmë në këto moment, me shumë të drejtë gjykata e Strasburgut ka gjetur një mori rastesh, të cilat janë shkelur me të dyja këmbët gjatë hetimit gjyqësor dhe shkurtimit gjyqësor të dosjes së parë, por duhet të dim një gjë. Zakonisht, gjykata e Strasburgut i bën të gjitha vendimet e saj dhe del në përfundim duke menduar që të japi dëmshpërblim financiar për viktimat. Në rastin konkret nuk ishte një dëmshpërblim financiar sepse ishte trajtuar me të parët nga qeveria. E edhe pse nuk ishte dhënë një vendim, qeveria e futi në dëmshpërblimin financiar që i dha viktimave, e futi në rastin konkret edhe të ndjerin Alex Nika. Në këtë rast nuk si rjedhoj e Strasburgut, nuk mund të kishte më një dëshpërblim financiar, sepse zakonisht prej asaj rjedhim dëshpërblime financiare, sepse ishte marë diku nga viti 2014, kur Edi Rama i trajtoj të gjithë si viktimat, si vrasje shtetërore dhe viktimat. Që të qohet për para kjo, Sokol, duhet nuk, pa tjetër një prove re, duhet pa tjetër pa një përgjimi ri, po, duhet pa tjetër një... Përgjimi lidhet me atë që është gjetur nga një gazetar i cili e ka dërguar, por edhe ajo është një histori, është një xhirim mbi një përgjim në mbi një komunikim në Radio Marse. Dhe nuk mund të vërtetoj në mënyrë direkte që Lulzim Basha apo Sali Berisha dha urdhër atë ditë. Tani për opinionin publik absolutisht që dikush për këtyre dha urdhër, se nuk ka ndryshe. Kjo nuk do se kush dha urdhërin për qëllim. Se duhet, dikush... domthon, kjo është e sigurt që garda nuk vepron dot pa urdhër. Po vepron e mori ai në opinionin publik, them, në atë perceptimin që ka. Në kuptimin e hierarkisë, sopot. Garda institucion në komandën e kujt ndodhet? E ministrit të brendshëm. Ministrit të brendshëm. Gjithmonë e ministrit të brendshëm. Man peshën dhe përgjegjësinë e tij në të gjithë këtë. Lulzim Basha është përpjekur t'i shmanget, ndryshon çdo vit si pas historisë të tij politike, ndryshon thënjet dhe deklaratat e tij. Nuk e di çfarë do ndodhi më vonë pastaj, kjo është një tjetër arsye, por unë di fare mirë një gjë. SPAK dhe sidomos Altin Dumani nuk ka patur kur vështirësi për të marrë dosja dhe nga më të nxehtat në Shqipëri. Fakti që refuzoi për një kohë të gjatë ta marri, është pikërisht arsyeja sepse e një mirë dosjen, se sa e shkatruar është, se sa e pamundur është të hetohet vetëm me dy deklaratat të Sali Berishës në publik, dhe se sa, sepse ka një gjë, mos harrojmë një gjë që serveri u shkatruar. E mori FBI-ja, nuk arriti dot të risjell pamjet, apo ishte shkatruar në një... I mori FBI-ja në atë kohë. Po, i mori. Mori kompjuterin, sekuestroi me urdhër, me bashkëpunimin me prokurorinë e përgjithshme, e morën amerikanët, nuk arritën dot të gjejnë amase kanë gjetur. Po, pastaj kanë një mirë, kanë gjetur. Nuk e di, unë di që njeriu që u hetua dhe u thirr në prokurori të përgjithshme për shkaktimin dhe për shkatrimin e serverit, ishte një ndër njerëzit më të afërt të Lulzim Bashës, i cili u bë dhe deputet. Njeriu që u hetua, u mor në u thirr dhe në prokurori për dhënë deklarime, u mor edhe në kështu që nuk kishte, nuk ka një, a nëse ka diçka që vjen nga Amerika apo stafat pas gjetjeve në server, nuk mendoj që po kjo do të ishte kjo provë. Kjo do ta rihapte. Jo ta rihapte, se e rihapur është, ajo ka për të qenë hapur edhe për 50 vjet të tjera, sepse ka statusin juridik dosja ta tillë që do jetë e hapur. Por që merr një impakt nëse ka. Ose pastaj ajo që thon shpesh të gjithë ata që mbështesin opozitën, majorancën në këtë vend, që
i ka ardhur koha Lulzim Bashës të flasje, të pranoj, ku e di unë nga këto që të bëhet dëshmitar, a të bëjë një pakt në... Pas, kjo pastaj është retorikë politike, nuk hyn tek retorikë, nuk hyn fare tek digji, nuk hyn tek ato që jam mësuar mund të analizoj, ose do kisha dëshirë të analizoj, do më thënë. Jo, absolutisht, asë ne nuk duhet bëjmë, ja ku kemi vokshin të tani që për t'ju rikëthyrë bisedës të bëmë ndrit. Jemi tek, nëse do të bësh një parashtrim të ndin pa diskutim, po unë do doja të rikëthesh aty ku e lam bashkë. Jemi sërish tek dy lider të opozitës, që janë në qëndër të goditjes nga ana e spagut. Njëri nga këta është lideri i opozitës, tjetëri nuk është më lideri i opozitës. Pavarësisht, okej, dakord. Por, duat shtoj diçka në lidhje me atë çfarë tha Sokoli në kuptimin e ligjit. Vërtet serveri është shkatruar dhe nuk ka gjë në server, mirë po shkatrimi i serverit është vepër penale në vetë vetë. Në 301 kodit penal, bërja veprimeve që ndalojnë zbardhjen e të vërtetës. Që është, ashtu pra, Spaku nuk ka dashur ndoshta ta marrë nga Ulsi Manja denoncimin për të mos kompromentuar hetimin e vet. Dhe ka dashur ta marrë nga gjykata e lartë për të konsoliduar hetimin edhe në komunikimin në publik të imazhit të vet Spakut. Mund të jetë taktik. Po të shikosh akuzat që janë ngritur, janë shpërdorim detyre dhe neni 301, që nuk kanë lidhje me kush e ka kryer vrasin me dorë. Pra nuk janë akuza për nivel gardistësh. Nuk është më në nivel gardistësh. Gardistët kanë mbaruar punë, janë dënuar. Çfarë do të thotë shpërdorim detyre në rastin konkret? Do thotë shpërdorim detyre, e cila është vepër që kryhet me veprim dhe me mos veprim. Pra ka bërë ose nuk ka bërë veprime të cilat për shkak të detyrës dhe posti që ka pasur do duhet i kishte bërë. Pra dhe pyetja është, a është mos dorëzimi i gardistëve shpërdorimi i detyrës? A, që nga ana e Zotit Berisha në atë kohë. Dhe ministri të brendshëm, i cili ka detyrë ligjore për të ekzekutuar urdhrat e prokurorisë. Sepse prokuroria urdhrat e saj i ekzekuton nëpërmjet ministrit të brendshëm, pra nëpërmjet policisë dhe e prorëve të policisë. Dhe Spak këtu është fokusuar në akuzat që kanë ngritur. Kanë ngritur shpërdorimin e detyrës në bashkëpunim. Pra këto janë vepra ose akuza për nivel politik, nuk janë vepra për gardistët, sepse gardistët nuk e shpërdorin detyrën në këtë kuptim. Gardistët nuk bëjnë veprime për fshehje në të vërtetës, siç e thot Neni 301. Pra në këtë pikpamje ka diçka të re, sepse ka dy vepra penale, të cilat nuk janë ngritur asnjëherë, sepse nuk është lejuar që hetimi ose akuza të shkojë deri në nivel politik. Është mbajtur akuza në nivel të gardës republikës. Pra, kemi ardhë në një moment të ri. Kemi ardhur në një akuz tjetër. Vërtet pra, shkatërohet serveri dhe nuk ka më provat komunikimit aty, po vetë shkatrimi i serverit është vepër penale. Po, si e parashikuar si në 1301. Në qoftë se është kapur serveri nga FBI-a dhe është vërtetuar që është i shkatruar, atëherë kjo mbetet pjesë e hetimit operativ. Kush e ka shkatruar dhe kush ka urdhëruar për shkatrimin e serverit? Në qoftë se gjenden veprime ose mos veprime që të qojnë në shpërdorim detyre, atëherë këto shpërdorimi detyres është vepër e cila adresohet ndaj titullarëve të lartë politik, nuk është për gardën. Për të kthyer tani tek përgjësia. Nesër të del Edi Rama dhe thot jam përfaqësues i 700.000 votave dhe nuk duhet hetohem. Se mund ta përdorim ne për këta të opozitës, por këtë standard mund ta përdorë dhe Edi Rama. Nëse ne vendosim standardin që njerëzit të cilët marrin vota ose janë kryetar partije nuk duhet të hetohen, ta përdor shumë mirë Edi Ramat. Dhe asnjëherë nuk e heton dot Edi Ramat. Të del Erjon Veliaj thotë ka marrë 100.000 vota. Jam kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe nuk u dash ka të hetohet sepse ka marrë 100.000 vota. Bota, Europa, ku shqiptarët me sa diun duan të shkojnë, e ka mbyllur këtë kapitull. Nuk mund të mbrohesh përballë ligjit me votë dhe me votues. Nuk ndodh. Pra ne a duam të mbetemi te ky standard që nuk duhet ta hetojmë tjetrin sepse ka vota pas vetes? Po, nëse duam të mbetemi këtu, do të kemi Edi Ramën të pahetuar asnjëherë. Sepse merr më shumë vota se këta të tjerët. Nga pikpamja ligjore. Pra a duam të vendosim imunitet vote politikanëve? Edhe opozita nuk ka asnjë leverdi dhe asnjë interes që ti investohet e gjithë opozita në mbrojtjen e një çështje penale. Sot në kohën e komunikimit masiv, në kohën kur bota është modernizuar dhe politikanët janë bërë më të përkohshëm,
nuk e votoj njerëzit, nuk ka asnjë leverdi elektorale, nuk merr vota opozita, nëse populli e shikon që nuk ka hall tjetër përveç investimit për një çështje penale për të mbrojtur nga ligji. Po në kuptimin e mesazhit politik Indrit, sepse gjithmonë zoti Berisha ka kërkuar prova që ti vendosen përballë për faktin se shpallur në ngrata e tjerë etj. Dhe duke qenë se SPAC është investimi i Shtetet të Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë dërguarit e Shtetet të Bashkuara kanë thënë që provat janë, po. Provat i keni, sepse po të ishin SBA, po. Berisha do ishte dënuar. A është një mesazh për Berishën kuptimin politik? Sigurisht, vendimi i amerikanëve për Berishën dhe për Bashën në rastin konkret. Sigurisht. Vendimi i amerikanëve për non grata është vendim politik. Në kuptimin e doktrinës që Shtetet e Bashkuara kanë zbatuar ndaj shumë personave. E kanë zbatuar ndaj Dodikut, Gruevskit dhe shumë tjerëve këtu në Ballkan. Pra nuk është diçka juridike, se ne e trajtuam këtu sikur kjo është një akuzë penale dhe duhet patjetër të japësh prova. Është një qëndrim politik i Shteteve të Bashkuara ndaj disa politikanëve, për të cilët vlerëson se nuk zbatojnë politikën e sigurisë dhe politikën e modelit politik që Shtetet e Bashkuara investojnë. Ndërsa në planin tjetër, në planin juridik, plani juridik është barr dhe detyrim i vetë shteteve. Po, e kanë thënë gjithë të dërguarit. Pra, është detyrim i vetë shteteve. Skobari këtu që tha, provat janë, mjafton të jetoj... Po, dhe çfarë kanë bërë amerikanët? Kanë bërë këtë, kanë marrë prokurorin, e kanë investuar, e kanë mbështetur, i kanë dhënë guxim dhe i kanë thënë heto të gjitha çështjet dhe politikanët që ata i konsiderojnë të korruptuar ose pengues të drejtësisë. Ky është, pra, mund të jemi në fazën e provimit të të vërtetës për... Ne e kemi folklorizuar gjën, sepse kemi kërkuar që me njëherë, sa po të shpalet non grata, duhet të nxjerrin provat dhe në Facebook, ma dje. Të nxjerrin provat, janë, për çdo, po pra, të nxjerrin elektoratit, por kjo nuk është një luftë mediatike midis Departamenti Shtetit dhe Sali Berishës apo Edi Ramës. Departamenti Shtetit nuk bën statusin në Facebook për të sqaruar politika ndryshe, pra ne duhet ta kuptojmë çfarë do të thotë një shtet i madh perandorak, po themi, siç është Amerika. Dhe në këtë kuptim po, mund themi se po konkretizohet akuza e Shteteve të Bashkuara për personin fjalë, pra për Sali Berish. Është konkretizuar çdo raport i Departamentit Shtetit për qeverinë e Edi Ramës, ku thuhet që është qeverisë e korruptuar, ku thuhet që Shqipëria është rrugë e trafikut drogës. Pra, ka thënë raporti Departamenti Shtetit që qeverisja Edi Ramës është e korruptuar, ka shkuar për hetim penal zëvendës kryeministri, ministrat, drejtorët, kryetarët e bashkive. Ka thënë Departamenti Shtetit që Shqipëria është bazë e krimit organizuar dhe trafikut drogës, janë goditur 7 banda kryesore në Shqipëri nga SPAK-u. Pra, për të vërtetuar raportin e Departamenti Shtetit. Pra, deri më sot nuk është se ka gënjur diçka në raport me Shqipërinë. E qartë, e qartë. Kjo është konkluzioni për mendimin tim.